Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Së fundmi një profil në TikTok me emrin e vajzës së reperit Noizyt është bërë shumë viral. Bukurosha e quajtur Leandra Rajku ka marrë zemrat e ndjekësve me bukuri. Ajo vazhdimisht poston video të shoqëruara me këngët e babait të saj. Deri më sot, reperi nuk ka bërë ndonjë postim të bie në rritur. A është kjo Leandra e vërtet, apo po e përdor identitetin e saj, mbetet për t'u parë.